Pas mbarimit të luftës, Fatmir Limaj dhe Jakub Krasniqi vendosën që me disa ish përfaqësues të UÇK-s të themelojnë Partinë Demokratike të Kosovës. Bashkërisht arritën të fitojnë zgjedhjet e vitit 2007 dhe dolën si partia e parë në vend duke e zhvendosur LDK në vendin e dytë dhe duke ia humbur asaj primatin që e mbante që nga themelimi. Mirë po vite më vonë, Limaj dhe Krasniqi i ndan rrugët me PDK-n, duke formuar një subjekt të ri. Vet Limaj pranon se nuk ka qenë lehtë që të braktiste PDK-n. Limaj në emisionin politik në Tribuna Channel thot se ka investuar në PDK me krejt potencialin e tij. Është vërtetë se edhe kush let një parti që i bashkë të milës i partisë dhe këtë krejt energjinë, krejt që ato që kemi ditë që kemi pas mundësi e bashkëpunëtore, njerës mire, ka shumë njerës mire në bashkëpunëtorët mirë, me të se të kemi punuar i vitet gjata, kemi nda situatat të ndryshme, kemi arrit me në qeverisje Partinë Demokratike, pas një varë kompjes zxedheve dhe vazhdimisht, dhe në 2007. Edhe, naturisht, s'ka që në letë po mbese që dy vjetë, këto dy vjetë, mjaftu shumë kanë thonë përgjigje arsyet e largimit edhe të nevojë skrimit një projekti politik. Me gjithat a i thotë se PDK ishte shmangur nga vlerat për të cilat ishin bashkuar. E nga ana tjetër, ish bashkëpartiaku i Limajt Adem Grabovci, thotë se leadershipi i nisme se ka derë në hapur në PDK, edhe Grabovci thotë se bashkë me Limajn dhe Krasniqin kanë kaluar proceset më të rëndësishme për vendin. Vlerësoj se shumë normale, deklarimin e Zotit Limaj, është shumë e vërtet e qëndrushme që është kemë kalu një kohë jashtëzakonisht të gjatë bashkarisht. Kemë pas një bashkëpunim shumë korrekt. Jemi përballë me procese tepër të vështira dhe kemi dalë triumfuese dhe kemi bënë një rrugë të gjatë bashkarisht, po në kushtet e demokracisë. Gjithë të cili ka të drejtë të përcaktoj rrugën, të zgjedhë rrugën e vetë. Grabovci pranon se kthimi i secilit antar në PDK do ta gëzonte atë. Megjithatë ai nuk e përjashton mundësinë e bashkëpunimit me nismën edhe si dy parti të ndara. PDK sipas tij është parti e hapur dhe janë të gatshëm të bashkëpunojnë me të gjithë njerëzit të cilët mund të kontribuojnë për vendin.